Big Brother o plot surpriza. Vallaj po. Mu, unë jam i bindshëm, mu kthy, po, kur kthehet nuk e di. Edhe unë E jam di se janë ka dojnë me na lon, pik janë ka dojnë me na lon. Mu sidomos. Unë shumë shpresoj edhe për to që për një me është në kapsull, se u mërzit për një me shumë medje, se që nuk e di çka ka fol Shkurta, se për një me u konë shumë e mërzit në edhe ajo në dhomë të rrëfimeve asaj llafi nuk ja kanë qitë për mes, po qaq e kapi tuta sa që menoj se ajo tha unë i kom kry krejt gjana që i kom pas të hapne, se po mos t'i kisha pas kryne nuk isha fut në Big Brother, ajo është logjik. Edhe tha, nuk besoj që mu mami jam në gënjen dot, se tha, ma kanë tregu një video, a din të fol, e unë e njof mamin tem, tha dhe mu duke shumë serioze. Tha, por, unë po mendoj mos po tha, mu po më shkon menja mos po më gënjejnë për mos me më shqetësu për shkak të mesës, kësaj vet, a din, qysh bën njeri kur është në dyshimet veta, kur të është mërzi, çka si bjen në mend. Edhe tha e vetmja gjë që unë i tutna edhe që se kam mirë në familje me shëndet është mesa. Edhe Po, sunajki do me thonë të kaj, që ato, se, ato për mesën në ato s'po më hoj hiq, po qatë se u qa me gjëgj mu, po më shtin dyshime. Po ajo tha se i ka kry krejt, po tash E kur ti ki na senet e kryme Banor, të gjithë në dhomën e ndejës. Zarfi. Edhe më duket s'kena me e pas kërkon. Ma, Se s'niva kur gjo. Tega. Nejse, Edi, mos më në shumë se të një me tani veç po vjen njëri të mënu, të mënu, të e ngarku vetën, të. Apo ma vjen edhe mu një ujë, thjesht?